Vazhdojmë tani me preraditjen. Pra siç po e vreni, përsëri kemi të bëjmë një recitë me shupak përbërës, pra të gjitha ato përbërës që i keni në shtëpi. Spari në një enë të thellë dohet 300 ml qumësht, por qumështi duhet që të jetë i vakët. E qumështi do shtoj një luk gjilla e sheqer. 10 gram maja buke instant të thotë. Do përzije një herë dhe do lejoj që maja të aktivizohet pak me qumshtin dhe me sheqerin, dykum për 1-2 minuta. Pasi që maja ka pushuar, do vazhdoj që t'i hedh për bërësit e tjerë. Gjithashtu do shtoj edhe 100 ml uj, njëjt edhe uj duhet që t'i jeti vakët. Si dhe 100 ml vaj, ose me gota të qajit mund t'a bëni matjen. Këta simit janë pavis fare mrinda, as të bardh, as të kuqe. Do vazhdoj që të hedh direkt kripën, krip të hedh një luk gjele. Do vazhdoj që të hedh mielin, miel do na duhet dikon për afërsisht deni në 600 gram, 650 gram, por si që them gjithmon me mielin, duhet të kemi kujdes dhe duhet që të hedhim pak nga pak, duke kujdesur që brumi mos të na bëhet shumë i fort. Në që brumi është mbledhur, miell do hedh me majet të gishtave. Dhe të vazhdoj që brumin të ngjesh mirë dhe të punoj për 2-3 minuta, pasi këtu që ndroni gjithë sekreti i brumave të mirë. Sa më shumë që i ngjeshim brumat, aq më të mira do na dalin. Tu pra duhet të formojmë një brum të mirë, të butë dhe të lemuar. Brumën e përgatitur, e mbulojmë me një najlon foli dhe do e lej që të qëndroj në vend të nxeht për 30 minuta, derisa brumi të dyfishohet mirë. Pas 30 minutave, brumi është aktivizuar mjaftueshëm, po vazhdojmë edhe ta punojmë. Masën e punës do shtoj pak miell. Brumin do vazhdoj edhe një herë të ngjesh, shumë pak dhe lehtë. Do vazhdoj që të ndoj kuleqë, pra nuk do i bëj shumë të mbaja, do i bëj të vogla. Do e prej kështu të rbrumin një herë në të njëjtën mënyrë. Tani se cilin kulaq, do vazhdoj që të ngjesh, por tani më nuk do hedh fare miell, sepse brumi është i butë, punohet mirë dhe nuk ngjitet për dore. Do e lëmoj mirë në këtë mënyrë. Tepsin ku do i rendis simitat, kam shtruar letër për pjekje. Vazhdojmë kështu i pregatisim të gjitha kuleqt në të njëjtën mënyrë. Kështu pra duken të gjitha kuleqt pasi i kam renditur në tepsi. Përmbi do i mbulojmë një peqet të pastër kuzhine dhe do i le që të pushojnë kështu në tepsi edhe 10-15 minuta tjera. Këto simit përmbi janë me lyerje, pra për lyerje do na nevojitet 125 gram margarin, por margarinën do e shkrim. Te margarina e shkrir do hedh 3 luk gjele, thërmia buke, ose disa si që njofin prizla. Do vazhdojmë të përzijem që të bëhem bashkë me margarina dhe do i hedhim tani në simitat. Tani me këtë përzierje hedhim përmbi të gjithë simitat kështu nga një luk gjele dhe sigurohemi që të bihen mirë në të gjitha anët. Pra mos i shtypni shumë simita që mos të dëmtohen. Lehtë. Tani simitet e pregatitur do i fus në furt të nxeht 220 gradë, duke i pjekur dikon për afërsisht deri në 30 minuta, por gjithmonë duke i kontrolluar. Simitet tani janë gati, janë ftohur dhe të vazhdojmë edhe që t'i konsumojmë. Pra me vërtet, kjo recetë është fantastike.